Vanjush Dako i arrestuar për shpërdorim dhe tyre ka kaluar natën e parë në blokun e sigurisë në rrugën Mine Peza në Tiran. A ju vizituan nga avokati ti Petrit Ismaili në orët e paradites, i cili nuk preferoj të komenton për mediat rreth qëndrimit që kishte i shkrye bashkja ku i dursit në lidhje me akuzat e ngritura nga prokuroria e posatshme. Kjo e fundit kur kanë kaluar më shumë se 24 orë nga njësja ekzekutimit të djetë urdhëra arresteve, nuk ka dalë akoma me një qëndrim zërtar. Syri televizion ka siguruar vendimin e gjukatës e posatshme ku i hapte rrug ekzekutimit të masave të sigurisë në dhe 10 personave. Shumica ishë funksionar të bashkisë durës, teksa në kryet e listës që ndronë vën gjush dako, kry bashkijaku socialistë që drejtoj durësi nga viti 2007 dhe i në vitin 2019. Më njësh dako si pas pak ka shpërdëruar dhe tyrën duke dhe një lejë ndërtimin në 2011 për një palat në lagje nëmër 5, i cili u dëmtua nga tërmeti i viti 2019. Palati kishte 4 kate pa leje dhe legalizimi godinës është kryer në shkelet e ligjit. Leja është bardhër 2 vite me vones dhe legalizimi përfshiu edhe katet shtes. Procedimi penal u registrua pas kalzimit të bërë nga 26 banorë të prekur nga dëmtimi palatit. Si pas pak në bashkëpunim e njëri tjetrin, ju zyrtarët e bashkis me në krye Dacon, kanë kryer vë 7 muajve veprime të cila do të dueshin vite në vendimin e GKKO, evidentojnë edhe veprime apo mos veprime nga krye bashkja ku i kohës Dako dhe ish vartës i të ti me dëm për taksa paguesit shqiptar në 180 milion lek të vjetra. Rasti dyti shpërdorimit të detyres ka të bëjmë një kalzim për tenderin e shëtitores që si pas kontrolit të lartë të shtetit dëmi logarite i në 18 milion lek. Tenderi bët fjalë se është realizuar në vitin 2014-2015 me vlerë 22 milion lek, ishkruje bashkja ku së bashku me personat e tjerta arrestuar i almarë në pjotin nga pak në fazën e timore. Dako ka qëndruar mbi tre orë duke dhe në shpjegime para oficerve të byrosë këmtare të e timit.